Për para pushtimi turk të, të telenovelave, ka patur një telenovel shqiptare që kam bërthyre shqiptare të para televizorit, njerëz dhe fate. Florin e kësaj telenovele e kam fëtuar në këtë episod. Kanë kaluar 20 vjetë nga Flori, që farë kanë dodur me të? Se gjallë do më fushë të vetë i mua! Po, më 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 po! Se fitë në rëshë! Po ne e tjerë që të besim në! Flori! Flori, kështë që më Flori! Flori! Mua më ndodhi dje që ishin disa në një pik semafori, ndalova dhe ishin disa fmi të vegjel, që kishin ato kepresysh, ato që lanë gjamat, të gjerat të tjera, dhe ishin të vegjel fare, 8 vjeq, 6 vjeq, 7 hmm. vjeq, dhe kur më thanë flori, më thash si ka mundësi <laughs> të... Themi pak të kë fati i benderhemit. Shumë shka ka ndodhur me jetën të ndë vitet e fundit. Nga të janë ishim. Abi Bank mbështet gazetarin e mirë. Për para pushtimi turk të, të telenovelave, ka patur një telenovel shqiptare që kam bërthyre shqiptaret para televizorit, njerëz dhe fate. Florin e kësaj telenovele e kam fëtuar në këtë episod. Kanë kaluar 20 vjet nga Flori, që farë kanë dodur me të shumë qka? Flori, <të> <të> kam bedur po a që ka qënë. Flori, Flori, djatë. E në bugur para pushtimi turk të, të, të telenovelave, sepse <të> është, një, është një problem shumë i madhë për mm. Shqiprinë, <të> është një problem shumë i madh për artistët shqiptarë, është një problem shumë i madh për gjuhën shqipe dhe është një problem shumë i madh edhe për zhvillimin e artit në Shqipëri dhe të filmit. Ky pushtimi i turk i telenovelave. Çdo kur që ka një gust artistike të themi normale nga njerëzit që bëjnë çfarëdo lloj profesioni. Të zakonshëm, po. Ë shikon që filmat turq janë filma me një nivel shumë të ulët artistik. Shumë të ullët përsa i përket një aktorit, sektorit, shumë të përsa i përket të tërës filmit në përgjithësi. Po, arti, arti, edhe veçanërrisht kinemaja, është si shpirti shoqërive. Ti me atë të tregon edhe nivelin. Me filmat edhe me transportin publik, të mund. Janë dy gjëra që i dalon të, vëndet. Shumë e vërtet. Shumë, shumë e vërtet edhe edhe teatrin përgjithësi. Teatri ka filluar të lëviz, edhe është shumë shumë rëndësishme, uh, sepse duhet jemi, uh, nuk duhet jemi egoist, ne që kemi arritur një nivel edhe që jemi në qikë më në moshë edhe që kemi edhe në qikë emër, sepse është e të mershme uh, duke pasur parasysh vetën tonë kur kemi qënë tri. Sa vjetë shkove kove Nuk trekojnë, një hitë, një femre nuk... <laughs> o, që farë uh, unë ja, e thejmë moshën ti me rezik ja, në gjithdo episod. Jam 55 uh, vjetës. Ja, Dë pesat bashk, edhe numri është kaqë perfekt dhe i bukur. Ke 33 ishte... Më mirë, më të krishtit. ishte i bukur, të ashtë ishte 55. <laughs> Unë jam me atë këngën, njeri është sa do. Jo sa më Sa ka qefë të jetë. Okej. Okay. Edhe sa... Sa mundohet të Po. Ka të gjallë, që ndoshta janë thjesht fizikisht tjesht aty, pikërisht. por nuk janë shpirtërisht. shpirëtërisht. Shtu që thjesht i gjallë në nënkupton shumë qka për të Ka një shoku në timu në shënja të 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 dhe i thot një shoku ti tjetër të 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 A, i thot, qa përbën, po, po pret vdekje në të vitë të marje. Vjen, shkon, të akon, dikëz, uh -huh. tu erdi vdekja? Jo, nuk erdi, e ja, për po, mirë për po, përbi në basë dite. Se mu dukë, si kur ishte Robert Ndrenika me jo, Viktor që flasin kështu. Jo, jo, jo. jo. <laughs> A, i, i, pa, njëri është Viktor Zhusti, që i thot ati. Ok. Pra në njëri ju duhet të luftoj dhe të punoj, sepse është e bukur kjo jetë që na ka ardhu dhe është shumë e shkurëtër. Kura kuptojmë që është shumë e shkurëtër, mundohemi që ti avim forësa. Por, ka dhe njënës të cilët bie në një letargjik shumë, që s'ka kuptim. Je në një fazë me energji jetës të nda, do të tani në Unë, tek mosha 55? Gjithjetën nuk ka shkuar energjik, gjithjeta. <laughs> Kam, uh, jam munduar të punoj pa fund, jam munduar të bëj gjërat cilat janë ekstremisht të lothshme, ekstremisht me energji, uh, ndoshta gjëra që nuk i bëndot askush, si që është edhe rasti konkret, filmi, Filmi. që më ka ngrënë shumë energji, por jam shumë i lundur. Dhe i kam të regua njerëzve që gjdo gjë po të këtë dëshirë mm. dhe dëshuri, bëhet. Absolutisht është e vërtet. Sigurisht duen edhe para, financa, pa më që... Pa diskutim, pa që... po uh, e ke bërë apo uh, se ke bërë po, vetën është punë po, për ty pas të? Pa, pa tjetër. Dhe nuk ka asë gjithë mirë në jetë që ndodhë pa mund. Dhe nëse ndodhë është ka që përkoshme dhe ikën kënë shpejt. E ke vërre. Shumë e vërre. <laughs> të është njitur në lëkur roli i Florin. Ndërka ti ke patur role të shkëlqyra në filme dhe në teatër, po ky Flori dhe madhja unë të prezentova me Florin. Pikërështë. <laughs> uh, ti njënë me... me Florin? Se mua më duke sikur dhe njënë pak me Florin. Të Nuk të po tem, stem deri në atë pikë. Të, të tem një kuriozitet që Ruzhdi Pula këtë role ka shkruar për mua. Uh, skenaristi i filmit. Kur në vitin 2010 1999, kur ka filluar ideja. Pa. E ka shkuar për mua sepse Ruzhdiu më ka njohur në jetën e përditshme, sepse uh -huh. e kemi qënë komëshi bashkë, plus uh, që kishtë e miqësi shumë të madhe me familjen time. Uh -huh. Sepse unë rrjet nga një, një familje artistësh, dhe o thënë, baba i më është operatori pari i radio-televizionit shqiptarë, Beqir Dëremi është aji që e ka ngritur me thonjat institucionë atë institucionin që më këthy e mua në të kundër. Jeta <laughs> dhe... është e egrë? Jeta është e egrë, po ne jemi më të egrë se jeta. Po. <laughs> <laughs> dhe nëna na ime është pedagoge e rusishtes, e gjuhës ruse. Kështu që rrëshdiu ka pas shumë njohje me ta. Uhum. Dhe Beni ishte personaj në lagje, në një kuptim, personaj i mirë, jo i keqë. Por ishte dhe pak qapkën, pak kërë njëri që kishte kaluar shumë gjëra, kishte bërë gjëra interesante në fëmirin e ti, në rinin e ti. Dhe Rëshdiu e kishte shkruar këtë me i den që... Me i margjin tëndë. Me i margjin tim në kokë. Shumë që edhe në gjasimi që ti the me Florin, okay. do mos do shmërishtë... Bën sens, tani. Bën sens. Bën, bën sens. Uh, kuptohet që neve i kemi dhënë shpirt, i kemi dhënë jet, i kemi dhënë kemi ndryshuar, uh -huh. sepse a i ishte edhe një personaj që i kë më romantik se gjithduhet një jetën e përdiqme, ashtu e kështë e shkryuar rrështiu. Si a keni po, e, e keni hequr romanticitetin? Po e keni hequr romanticitetin, se e kemi s'jelë me këmë në tokë Florin. <laughs> okay. Ashtu si gjithduhet ti ishte do të Florin në në kontekstin e Shqipërisë, në kontekstin e jetës okay. urbane shqiptare, në kontekstin e asaj që ndodhë në Shqipëri, është bërë, është pasuruar Flori, është martuar, është ndarë, që i ka ndodhur Florit? Floria të flori atë punka. Lëre të ndaj. Ka një histori të reja, ka lidhje të reja në personazhin okay. e Florit dhe duke pasur një kohë të gjatë, do të them, ne u munduam që gjithë personazhet të silnim në atë Reflektimin e jetës Reflektimin, në procesin që bën jetëa. Procesin që bën jeta. E kuptaj. Dhe do mos do edhe personaj i Florit vjen nga një historie e caktuar, uhum. nga një ikje e caktuar, aratisi e caktuar nga Shqipria, dhe që të mos e shfaqim dhe të mos e tregojmë të, të gjithë jo, film, jo. është një personaj i cili vjen në, në shumë dimensione në këtë në këtë film që do t'jevet në datë një nëntorë në kinemat. Në po, është kinemat, dita kur do të transmitojt, do të publikojt edhe kjo episod. Në, në kinemat shqiptare, në gjitha kinemat shqiptare, në gjitha kinemat të tiranës. Okej, okay, këthejemi pak të kë fati i Benderhemit, jo vetëm të fati i Florit, Florin do të ashohim në, në kinema. Beni, ndi e shqiri me fati? Me shumë fati. Kujtë i thua fatë për shumë? Fatë i themë dëshirës për të parë jetën në atë gotën plot uh -huh. dhe jo bosh, dëshirës që, dhe thënë, fatit që m, zoti u tregua shumë bujarë me mua, duke më dhenë tisa shanse, disa pjesë që quen talent, disa pjesë që quen uh, dhe shumë tij. dhe një zë uh -huh. i cili është për njerëzit është i bukur, nuk pa. e di unë mundohem që të, të shërbej, do më dhënë, dhe të bëj punën time, sa më mirë që t'jete mundur, sepse unë kam dhe një jetë tjetër e, artistike përveç jetës e, filmit dhe teatrit. Kam pjesën e, e narracionit... Ledzon doku, dokumentar. Narracionit të dokumentarve. Okay. Kam pjesën e narracionit të atyre dokumentarve artistik që kemi bërë me... Uh, gazetarin Fatos Bajagu, mikun tim. Uh, Këm një pjesë të interpretimit filmave multiplikativ të Walt Disney dhe të gjithë shpive të mëdhaja që ne kemi bërë një periud të gjatë, kohore dhe uh, për mua ka qenë krenqësia jeshtë zakonshme, sepse bëni me qefë, sepse ishën gjithë personaje, më kuptonë, personaje të jeshtë zakonshme, sidomos uh, duke u rritur brezat të, të tërë me këtë loj dëshirë dhe me këtë zë dhe me kë... E, edhe me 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 gjëra të bukura që të vinë, po, vinë nga këta njerëz, mesazhe bë, të bukura që të vinë nga këta njerëz. Merr nga ato personazhe duke interpretuar brendësohen, bëhen pjesë e jetës tënde jo, dhe e karakterit tënd. Ti si është kjo puna jon, ky profesioni jon, mira, është si puna e një kompjuteri të madh, uh -huh. që ti fut aty i skedon. I skedon të ndryshme dhe në një moment caktuar klikon dy herë dhe her, den një file i caktuar. <laughs> Më kupton? Kjo është pak a shumë Êh, është, unë jam qikë më modest që të zhduhet edhe them, mos kujtoni se artistët janë kushe di se qëfar. Artistët janë sa njerës që bëjnë mirë profesionin e tyre. Një okay. artist bënë mirë profesionin, por, ka mundësi të dalë në ekran, ka mundësi të dashurohet nga njerëzit, sepse duke bërë personajët saktuar, mm. dashurohesh. Të jesh i adhuruar nga njerëzit, është, është, është një gradacion tjetës. Po është fatë. është jesh fatë. Por, unë okay. nuk jam i mendimit që një elektricist është në qikë më poshtë se neve, jo. Bënë profesionin e ti në mënyrën më perfekte Në aspektin mështë. human dhe njërëzor, absolutisht që jo varet. Nësa i silet shumë bukur, të, ma dhja janë disa që të këpusin shpirtin dhe të bëjmë për vete dhe i do shumë. <laughs> Mua më ndodhi dje që ishin disa në një pik uh, semafori, ndalova dhe ishin disa fmi të vegjën, që kishin ato, ke presysh, ato që lanë gjamat, sa gjërat të tjera, uh -huh. Dhe ishin të vegjel fare, dhe ishin 8 vjeç, 6 vjeç, 7 vjeç. Dhe kur më thanë Flori, unë thash, si ka mundësi, thash, si mundet një A. fmi 8 vjeç, 6 vjeç, 7 vjeç, të thotë Flori, në një kohë që, unë, po ka, po prindrit, dhe thënë, ajo ka... Po mba prindrit, ku shë di se po të telefoni, Instagrami, Youtube... -e. Ndoshta, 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 po unë mendova që ato e kanë mundin të lajnë gjamin, jo, përveç gjamë të gjithë dhe mundit tjetër. Shumë qka ka ndodhur uh, me jetën të ndë vitet e fundit, nga tja njësim. Tja njësim nga shëndeti? Po. Në 2020-ën ke bërë një status, ku ke thënë falemderit mjekve, por nuk dhe së qari më shumë. Qëfar ndodhe? Unë nga që kam qenë tip sportiv, edhe nga që bëja budali që kur kam qenë i ri, pata një edhe një diskale. Ok. E cila më zgjati gati 25 vjetë, pa ndërhyrje, sepse Unë jam i mendimit që njëri unë nuk uh, duhet shkoj të doktori ditën që nuk është si më... Si hot... pjesa dërmusë e shqiptarë. Por, jo vetëm kaqë. Jo vetëm kaqë, por, uh, kisha rekomandime nga njërez shumë profesionistë uh, që thoshin që ernjen, diskale, duhet ta trajtosh dhe në momentin që je në pikën e fundit. Mua, kur erdi puna e pikës fundit, Mua më ndodhi diçka shumë e keqe, sepse uh, nervi më ra. Dhe uh, pata një ndërhyrje shumë të rezikshme. Uh, më ndesh rekuperim i jeshtë zakonëshëm për një vit rreshtë, mm -hmm. sepse këmba nuk funksionon dhe si shduet, këmba nuk të si shduhet, këmba majtë. Nuk e cje si mirë. Nuk e cje si mirë, si sepse kështë e rëmë nervi. Në fakt, njeriu vetë në kursëm murat e kuptonë rëndësina shëndetit. Pas taj sa është mirë, filonë edhe këthejet në të njiti njeri i pak nashur dhe i pangopur nga të mirat e jetës që i kemi, i kemi aty dhe s'paguajnë për to pra dhe s'lodhemi për to. Pra ndaj i më e keqenë në botë, në rruzullë. Njeriu. Pra ndaj, sepse ja, harrojmë shpejt, bëjmë budalë që nuk, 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 nuk kuptojmë që sa më mirë të dhe sa më mirë të bësh një jetë, aq më e bukur është sepse e bën jetën tënde më të bukur. Jo jetën e atij që i bën pa. mirë, sepse atij që i bën mirë, i bën mirë sepse ka hall dhe ka problem, por i jetën tënde e bën më të bukur sepse ke gëzuar ca njerëz, mm -hmm. ke bërë të lumtur ca njerëz, cilët nuk e kanë pasur këtë mundësi. Okej. Okay. Kushton asgjë. Po. Edhe hidhe mbrapa, mos e shif si një gjë që e bëre dhe duhet ta thuash iun e bëra hidhen brapa, hidhen det, siç është. Edhe gjeje në krip. <laughs> me shpresë të Zotit. Kemë edhe ne Tiranësit një fjalë të bukur, ti që mbon në erë të bof Zoti gazep. <laughs> po kjo është, kjo është në Mua më pëlqejnë të njëtë e një tiranës, më pëlqejnë shumë tiranës, jetoj në një lagje me shumë tiranës, si ti janë të jan këndë shumë. Si pas fatë. Ok, ta, ta qytetar, po, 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 unë vetë nuk jam. E dashuroj njëtën <laughs> dhe e, ajo që është më e bukura e... Janë tolerantë. Janë Jo vetëm tolerant, po janë njerës të cilët, dhe dhenë në përmjetë ciljeve tyre bëjnë atë që të kuptoj njerëzit që dashuria është shumë e rëndësishme njerëzit. Po. Dhe toleranca, do dhe dhenë, dhe kanë, ofruar, kanë ofruar kanë ofruar, shpirtin e tyre, okay. po se kanë kuptuar njerëzit. Mirë, gjithmonë kështu do tjetë bota dhe jeta me njerëz që nuk na kuptojnë, njerëz që na kishë kuptojnë. Ka patur një kish kuptim të math me ty ndo njëherë që të dashur, të sëqeroshet për balesh me të që të ka vrar, të ka shqetsuar, të ka dëmtuar dhe optimizmin të mm, prej tiranësi? Kjo është e keqja që ne kemi një karakter që në tiranësit. Vritemi shumë kolaj, unë të pak të, por unë jam i shkartis me kolonjarë, edhe <laughs> kam edhe këta anën e eger pak, okay. anën e keqen qikë. Në rras nevoje e të retë. Mm. Jo e thërras, del, nuk, nuk e thërras unë. Ka pasur e rasti kur ishte qështja e teatrit atërre dhe më ka shqetsuar shumë, qështë e vërteta. Më ka shqetsuar shumë sepse gjithmona kam trajtuar vetën si një njëri në 100% vërtet. S'kam pasur asë një loj problemi, s'kam pasur. Për mua gjëja më rëndësishme është teatri, për mua gjëja më rëndësishme është ajo godin, Për mua gjëja më rëndësishme është të lëmë diçka për brezët e ardhshëm. Sepse asë do marim e vete, asgjë nuk është më rëndësishme, se sa jo që do lëmë në në memorien pa. e njerëzve, memorien publike. Njeri ju lë vetëm kujtime, asgjë gjithë tjetër. Kujtimet bukura ose kujtimet shumëtuara. Reputacionin e vetë, imajin e vetë ose jo? Ja, ose jo. Unë jam shumë i lundur sot, kur shofë atë të teatrë që ngrihet dita ditës edhe, dhe kur shofë që kam qenë 100% i vërtet, nuk më kanë interesuar. As partit që donin të në përdornin, as individet që donin të në përdornin, as njerëzit që i përdoron ata që duhet përdornin. Unë jam shumë i lundur që një ditë, vajza ime më tha, babi pse nuk shkon më atje I thash më babë, ndodhi një, vajzën ime ishte 10 vjeç në atë ko. Babi tha, mos shko më, tha, ata nuk të duan ty, thësë ata kishin vetëm interes për ty. Edhe më bëri shumë për shtypje, si një fmi 10 vjeqarë, mund të arri vetëm nga ato që t'i gjonë, lartë e poshtë, që t'i shikonë, që jashtu, sepse fmija im vinte me mua atje, për shumë. E kuptonë ka që mirë, dhe ca njërës të tjerë, akoma në vitin 2024, nuk kuptojnë që ne jemi qënje të lira, ne jemi qënje pa... Nuk mund të vësh ti, diku se të pëlqen ty, apo nuk të pëlqen ty. Por ama, beni kjo është shmimi liris, që duhet balafaqosh dhe të përbalesh, dhe ma ta që nuk e pranojnë zgjedin apo mendimin të ndë. Pra ndaj është mirë që kur jemi të lirë, të mos tutemi që jemi të lirë. Jo, jo, unë nuk tutemi. Dhe të mos lëndojmi. Problemi është, problem është i, i, i asaj që pastaj kur nëzirë fjallën nga goja tjetëri, duhet të mendohet shumë mirë. Fjalla e hidhur, shi gjitha e lëshuar dhe mundësia e humbur, janë tre gjëja që s'këthehen brapsht. S'këthehen brapsht, po janë shumë të rënda. E vërtet. Në jetën tënde personale ka patur uh, ndryshime, unë kam lezuar tituj uh, në portale, po nuk kam parë një sëqarim për divorcin të as nga tia, as nga iva. Uh, nëse ti nuk e dëshirë tja për sot një komenta, po një sëqarim për Shka. statusin të mund t'i bëjmë katë, unë nuk, respekt e respektër privacitë. Jo, s'ka, s'gjë, po, jume nuk është privacitë, sepse njerëzit të cilët uh, në kanë njohur të dyve, e din që i ne jemi ndarë prej shumë kohës, prej dy vjetës gati-gati, dhe nuk ishte pse gjithë këj instrumentalizimi i situatës dhe gënjeshtra pa fund uh, të cilët të hideshin dhe, ako më më keqë, gazetar të cilët, uh, në, uh, gazetar portales, që thoshin po, s'na theja s'gjë në fund-fundit me këtë statusin që bërë. Kuptonë, si, sigur po prisnin të shi që unë të kundër përgjigjesha ati budalikut, ati gazetarit, apo saj gazetarës që më shkruan të një mënyrë të tjilë. Këtë bëjnë edhe në Amerikun e shosh shpesh, sa her që ka një divorcë, sa ta kërkojnë mirë kuptim, me gjitha të mediat flasin ku do portalet, dhe më thënë, ka arru një ko, ku ti bombardojsh maj shumë informacion, dhe është ajshë vështirë që ta pastrosh dhe të vendosësh drejtësi, dhe të vendosësh një loj barazie në këto oqeanin e math të e, në në informacionave se, dhe gënjesht, rave që si nda ndot. Në rrasë se ne të dy kemi një problem tonin, ne e sëqaroj me njëri tjetrin. Në rrasë mm -hmm. se nuk e sëqaroj me njëri tjetrin, ka një gjukat. Në rrasë nuk sëqarojt me gjukat, ka një polici. Në rrasë nuk sëqarojt me polici, nuk e di se qarë institucionet tjera. Por, Në këtë rast, të gjitha këto kanë qenë flusë kësapuni, dhe flusë kësapuni e cila ishte në sëmbande aserjo, ishte sapunë rogozhinë, nga i pesme të lekshi. Ishte këmëtim. një vendim që e morët në mjërë kuptim, bene jeni, keni mbetur mjërë. Në mjërë kuptim të plot, orën, ne kemi një fëmi. Êshtë Darlin. Êshtë një fëmi i mregullushën që ka dy print, që unë besoj që janë shumë të mirë. Dhe më duket shumë e çuditshme sepse po të ishte puna se un kisha ndonjë problem me ish personin me të kam jetuar e ashtjeja si me atë dhe me asnjëri tjetër. Skam pse shkoj un as të flas në televizion, as të flas në një gazetë, as të flas në një revistë, ose ose kur ka diçka për t'u thënë, do thuhet sepse është ka dalë, është bërë publike. Po kaq. Unë e ruajta sepse zdoja të të shkaktoja asiloj stresi fëmijës tim. E taj. Kaq. E ruajta një. për vetën time dhe për Ivan. Kaq, më bëllë historija këtu. Dhe kë instrumentalizim dhe kë moment i cili ishte situasht me atë baketën magjike, doli dhe u bë viral në një mënyrë të frikshme që thosha, më kush e bëri, që ndodhi më? Qa ndodhi, qa ndodhi në këtë vënd? Se kuptoj a do të? Po që kanë që ditë që njërëzit? Në përgjësin, nëse jenë një republikë, është shumë e vështirë që ti shpëtosh këtyre rufeve. Dhe skrutinizimit, gjithmon ka e, nevoj për... Një afton që fëmija i më shumë i fort, dhe kjo më intereson. Bile-bile më thajë, o babë thajë, mësë... Se mundova më që ti shpjegoja, Ma se vritë mëndje dhe asë, asë, se vrasë mëndje fare dhe. Ashtu? Kështu që... Darlin është jeton hmm. me mamin apo me... Me mamin. Vjen dhe shkaun si që pa do. Fond, pa fund, pa fund, me uthtojmë pa fund bashkë. Ah, si është kjo puna e martesës, unë nuk kam qënë asë njëre martuar, po njerëzit thonë që është një institucion i vështirë për ta mbajtur gjallë, edhe pse për i saj është familia. Ndo njerë martesa në vetë, vetë është ka kuj divorsit. Jo më nge saj dashuris, ma ka thër një nuk psikolog. A shohim, nuk duhet të shohim si një gjë të të mërshme. Asë një, një gjë që është shumë e kolajshme. Me, si që është njeriu, është dhe martesa. Në kompleksitetin e ti, me problemet e ti, me mm. gjërat e ti, me jetën e ti, me mënyrën se si ka jetuar, me profesionin e ti. Mm. Janë bëjnë gjitha atë që në fund fare, ose gjithet, o lidhet, o... E vërtet. Mbahet gjallë me një fije që mund të këputet nga momentin në moment. Do të mbash tij gallën e fien e mban, i jep uj, i jep gjak, nuk do të mbash, e këput, gjen një mënyrë. Kjo është e gjitha për mendimin tim. Kur dy njerës ndahen, të gjithë pyesin, a kishte një arsye? Ndonjëherë mendoj që mund të ketë edhe mund mos ketë një arsye, mund të jetë thjesht një lodhje nga martesa. Ajo që, ajo që më the, si është martesa, ajo është edhe problemi kryesor. Sepse martesa është kështu Unë nuk jam martuar kur, nuk kam mund kam bashkjetuar, nuk kam pasur probleme okay. të lojt martesës, gjukatës, e tjere, tjere, Të gjitha i kam zhidhur vetë, pa as një, nuk më ka thënë as njeri, as një gjusën fjale, as qofë për këtë, qofë për atë që janë gjëra që duhet i bëj njeri u pas divorcit, por në rrasë se do t'jesh një njeri që... I vërtet me vetën? i vërtet me vetën tënde, duhet i zgjidhës vetë dhe i dalësh balës vetë edhe të moskesh tur për ato që i Dhe unë i kam zgjidhur të gjitha problemet pas martesore në mënyrën më të thjesht mundshme, këshu një kaqë do jetë kjo, kaqë do jetë kjo, kaqë do jetë kjo, kaqë do jetë kjo, dhe unë do jem uh, a i që kam qënë, kaqë. Uh, jeton vetëm të anja, po e ke gjetur vetëm? Po, jetoj vetëm. Jetoj vetëm dhe duhet jetoj vetëm. <laughs> duhet vazhdoj të jetoj vetëm, sepse jam uh, Ndoshta edhe profesioni im, ndoshta edhe janë shumë gjëra mm. mira. E, ndoshta jam i mendimit që kemi ardhur vetë në këtë jetë dhe kemi ardhur vetëm. Çfarë ke zbuluar? Çfarë ke rish zbuluar tek vetmia? Tek, tek tek të qenit i lir pa pa një përgjithësi për për dikë tjetër jo, që jeton jetë. Jo, jo, nuk kjo, ti në veten nuk, me veten tënde. Kjo nuk është ndoshta një përgjithësi, asnjë. Jo. Uh, kam zbuluar atë që vetëmia është, do të thënë vetëmia. Si tu është jetesa në një qëtësi, me vetën time, është një nga gjërat më të bukura që duhet uh, që duhet a zbuluar që do kushë. Konfirmoj. <laughs> jo, jo, në fakt, nuk, nuk e di se njeri u kështu është me ditë si ajo puna martesës, njerë thot po, njerë thot jo. Unë jam joh. nga ata njerëzit që kam një <laughs> shëqëri të zakonshme, kam pa fundë, shokë, miqë, shoqe, mikesha, të punës, të profesionit, jetë më ka bërë që të kemë pa fundë njohje. E di që ke i shumë mundësi që të mbushësh jetën me këto mm. njerës, me këto gjërat bukura, me, me këtë shije të bukur. Si është benderhemi kur bje në dashuri? Benderhemi kur i bëndë gjitha është, dhe thënë, si benderhemi, si vulkan. <i y quant> si, dhe thënë, i bën të gjitha të gjitha të vërteta dhe me me shpirt shumë. Do thonë i jep gjithë. Po pastaj mërzitë shpejt? Ja. Jo, jo mërzitëm. Mërzitëm, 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 është e vërtet, mërzitëm, ndoshta nuk e di, po ka të bëj se më thon më her pas që ka të bëj me shenjën. Unë nuk kam ide pa, unë jam virgjeresh. Mm -hmm. Po mërzitëm, më ngelet hatri. Më ngelet hatri ë uh, sepse tashi më pak kuptohet, por më ngelet. Më ngetet sepse kur un vet jap gjithçka për një marrëdhënie, për një punë, për një shoqëri, për nuk ka pse teatrit mos e bëj këtë gjë. Dhe un reciprokisht kërkoj po atë që kërkoj, që jap vet. Kush e kërkoi mes jush ndarjen? Ti apo jo, Iva? iva e kërkoi. Okej. Okay. Çfarë është një gjë e vetja jote që ti mm. e vlerëson shumë dhe po a është një gjë që do të tjere të pakten t'a vënë duke që do duhet t'a korijgjosh. Më e mira dhe ndoshta më e dopta, nuk duhet dhe më e keqa. Që ndoshta flasht shumë hapur, mira. Mm. Edhe s'kan frena në gjuh. Por, pacenuar e s'kënd. Darlin, hmm. sa vjeqështani? Darlin është, është gati? 15 vjeqës. O, është adoleshente. është 15 vjeqës, është adoleshente, sepse... Tashmë 15 vjeqës është adolescent, ne Par. kemi qenë ndryshe, kemi qënë brez tjetër. Ne nisëm 30 3 vjetë më duket. Më keqë. Ti jetë e pazarinista ti. Unë më thonë gjithmonë, ka gazetarë që më dhe ti si i ri që i e urdhëro, urdhëro sa mirë. Po mirë, kompliment i bukur. Jo, jo, kompliment fantastik, po duke pas përësysh vetëm. Se njeri u e disa është pavarësish, se është vërte, sa do. E vërtet është, e vërtet vërte, është. Vërte. për Darlinën? përveç mm. shëndeti që është sigurisht i pari, po në aspektin më shumë në drejtimin kulturor social tjetës. Çfarë uron ti për vajzën thonë? Është fëmijë, ai është një fëmijë shumë i dashur. Ëh. Mm -hmm. Shumë social. Ëh, ka problemet e veta, si çdo fëmijë tjetër ka të kokën e vet, që e ka herpasherë si të babës, herpasherë si të nanës, por ka një të mirë shumë të madhe që është shumë e dashur dhe është s'kemi një fjalë në shqip ne moçoze është tamam tamam një fjalë në italisht që Dhe thënë, është e vërtet 100%, qindë edhe mua më pëlqen shumë që është shumë e vërtet. është duket të fëmija që ka pasqyre e prindërve. I urojë vetëm të ketë atë busqeshje që ka gjithmonë, ka që asë gjithjetë. I një babi si... Atë një babi miro bab, apo që ke këtë mër bab? I një babi miro bab, që ke këtë mër bab, po pëse mër bab? <laughs> I kam të gjitha, sepse... <laughs> Më kufton unë pamëvërësirë se <laughs> thënë sot them, se babi me mamin akoma sot thënë, po që shumë më mokë shumë mërë babi, më kufton unë pes, pes vjeç, por, e 55 vjetës. Por, qeka, jetë a këshu që nga. E thot që lëntano, për ke una dona una koza normale, ma una filja una koza speciale. Speciale. Edhe kërë këto vajzat dhe raportet e vajzave me babin. Në të thënë, ajo më thot gjithmonë, do i kem filan vënd, po i them do ikim për më jashtë Shqipëria, po do i makinë, që ti të dy. A, sa bukur. bëni një kështu shumë... shpesh? E, po, po, pa fundë. E ka shumë qef këtë uthtimin, në... se duket edhe ka marrë nga neve që kishim qef uthtimet, po bë... e ka shumë qef uthtimin me mua të uthtoj. Lajmi më i mirë që mora të kjo dhe më ka bërë shumë për është që Darlin Goca e ka përjetuar me një qetsi ndarjen e prindër është gje e mirë shumë, sepse duket, nuk do. Duket duket jo të gjithë është, e përjetojnë pikarist, me këtë mirëkuptim. Duket edhe meritë e ju të dyve. E, edhe kjo duhet të jetë. Domethën ka pasur momente të vështira, por është e natyrshme. Është e natyrshme, është fare natyrshme. Po, njerëzit rin bashkë, po njerëzit e ndahen, nuk është fundi botës. Shfarë, edhe fëmijës duhet ti duhet ti krijosh këtë lloj sigurie. Absolutisht. Do doje që të takon të njësi puna jote? Shi, që të njaj babi të Nuk e di. Nuk e di. Do ishe dhe Nuk e di, këtë të them që nuk do isha dhe akord, do isha gënjeshtar. Të them që do isha dhe akord, her pasere do në them, i shala më me një... Jo ka që Jo ka që beni. <laughs> më guptonë, por... U uh, bëjt pa mundurën që ajo tjetë vetja. Ati. Dhe duke qënë vetja, ajo do do ja dali vetë, kuptohet. Ke një gjë për cilën trembesh për fëmjën tëndë? Të? Nga kjo kohë në cilën jetojmë? Jo, as pak as pak bile bile më pëlqen shumë sepse mm, her pas here ajo më tregon shumë gjëra që bën. Ëh. Uh -huh. Pafund dhe shoh që është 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 ësht, ësht, ësht goxha e e fortë për për ta përballuar vetë gjithçka. Sa mirë, çfarë karakteri Darlin? Është për ta përballuar vetë gjithçka dhe dhe e shoh që do jetë do vazhdoi të jetë aty. Unë besoj shumë, me kohën mm. kam filluar të besoj se shumë gjëra në jetë që janë pjesë e fatit pastaj që themi ne, varen nga ambjentet cilat në frekuentojmë miqt dhe shoqëria, shokët e jetës, shoqët, mitësia jonë, ka të bëj shumë, aty mbrujtesh, aty farktoesh, aty rritesh dhe aty varen dhe disa zgjedi dhe njoje që mund të të shërbejnë jetë. Ja, unë këshu kam qenë, për shumë. Unë... Ke qenë në vëndet e dura, këta kuaj njëzit e... Kam në momente kyqet jetës time dhe në momente kyqet të asaj periudhe të adoleshencës që është periudha më keqe e njeriu, për sidomos mm. për një mashkull në atë kohë që ishte një tmerr i vërtet. Mua mua ka ardhur si thua fati dhe më ka trokitur nëpërmjet miqve dhe nëpërmjet shokëve të mi. E. Ë dhe shumë e bukur. Shume ke një bukur. shok që do t'i thua është diçka që e ketë shtrejnë, që ndoshtë asë është në tiranë, që jam, a, shumë a, shok, ke shumë shok, po thua ju atë gjithë Ka më shok dhe Dhe nuk kam pasur kur një shok të ngusht. Ashtem. Kam pasur pa fund shok. Pa fund, pa fund, pa fund, pa fund. Miq, të cilët i falenderoj shumë sepse në përmjetë kësa emisie kam bërë të mundur dhe realizimin e njerës dhe fatë të dy. Njerës dhe fatë të dy është më shumë me shokët u gjendën, ato të mbështetën. Ishte... Vetëm ata mu gjendën. Vetëm ata. Vetëm ata u gjendën edhe është shumë e bukur. Shumë e bukur sepse është akoma më e bukur që ti e ndjen veten, ti e ndjen veten pasurinë me pasurinë më të madhe, shokët edhe miqt. Më pëlqeu shumë kjo. Shumë, edhe ata ishin dhe i falenderoj shumë nga zemra të gjithë pafund. E <laughs> din vet ata. E din vet. E ke ndoshta edhe të shkruar aty. Ishte e vështirë, pjesa tjetër për të gjetur partner financiar për filmin shumë dhe vështir, Shumë vështir, vështir, gjë, e vështirë, shumë e vështirë, mira, aq e vështirë sa që her pasere më edhe zhgënjëse. Zhgënjëse shumë. Zhgënjëse më shumë nga njerëzit të cilët kuptojnë më shumë se ata njerëz të tjerë të cilët nuk marrin vesh nga kjo jeta artistike, nga kjo bërja filmit e tjerë e por që janë shumë më të drejtë për drejtë, edhe shumë më të sinqerë. Me gjitha të, edhe fakti që kemi qënë të tilë një jetë, të vërtet, ka bërë atë pjesën tjetër që njerëzit të më besonin për atë që më kërkoja. Dhe e, besoj që të gjithë gati, 100% e kanë kuptuar se qërë kanë bërë me atë që bërë. Kishe provën e madhe a njerëz dhe fatë e suksesin serialin, me gjitha të mua për këtë më dhëmë dhe më vjenë shumë i natë, benderhemi mi, që jetëmi një kohë që ka një lojë lëmë shi i vlerash, janë nga truar pakë, Unë nuk po them shumë mirë filma të bëjnë të gjithë, fatin të aprovojnë të gjithë, gazdari të bëjnë të gjithë, inovacion të bëjnë të gjithë, por artistët e mërfiltë edhe profesionistët e vërtetë do duhet të kenë uh, vëndin e tyre dhe nuk duhet jen të jenë kashtë të pamundur. Por në këtë mënyrë kam prishur tregun një mira, kam prishur tregun shumë keqë. Unë kam një mendim për publikun shqiptar, kam mendimin që publikun shqiptar nuk është se gënjehet, pa se ka dëshirë të qeshi më, më shumë, se sa të ti dhe të, të, të kuptoj më shumë, se sa të dhe dhënë të, të, të nëzirë vetë ato mësimet në përmjet të asaj që shikon. Por, e, publiku shqiptarë nuk gënjehet ka që kolaj, dhe do i rikthehet, jam i bindu që do t'i rikthehet jo, edhe jo. filmit vërtet. Publiku shqiptarë shumë i zgjuarë. Pikërisht. Kur nuk, nuk i apim një mundësi mm edhe një zgjedhje që të mirë ai sigurisht do të qëndrojë aty, se njerëzit çfarë do bëjnë, e do shtyn dhe kohën. Por unë gjithmonë besoj që po ta ken gjën e mirë, njerëzit do ta ndjekin, shqiptarët janë njerëz me shije. Atë them edhe në teatr mira. Për shembull kur ka shfaqje të cilat kanë një problematikë caktuar që nuk është një gjë që mund ta kuptojë çdo kush. I, I, jo, nuk ndodh kështu. Është shumë i zgjuar publiku. Mm, mm. Është i jashtëzakonshëm publiku do të reagonë në mënyrën më perfekte të mundshme, që ty nuk të apretë mandja. Komentet më brillante, unë i lezoj nga publiku i thjeshtë dhe them, ku i din, po, sa mirë jo që i duet, din janë. Po, jo, duhet të shkosh aty pastaj edhe që të bësh, që të kuptosh edhe më shumë gjërat të tjera. Po, lezoj a me qëmi të, një të. të publiku dhe të komentet, po shikoja në faqin Instagramit tëndë të dje, Kishte shumë që pyesin, pse nuk është Robert Ndrenika në njerëz dhe fate në versionin film? E, mirë bërë që e ceke si problem, sepse e, më shdashur të lodhem në kjo gjë, sepse më janë të gjëre që nuk i kemi mundësit neve që ti bëjmë njerëzit të besojnë të këneve. Dërshë, Robert Ndrenika ka një mosh të caktuar, ka një e, lodhjet të caktuar, ka një... E, problem të ti, shëndetsor, janë shumë gjëra komplekse të cilat kur nuk ja dola do të ta kemë në film, nuk besoj që ja dalë kush njëri. Fatë keqësish për neve që nuk e kemi në film, sepse kemi ndryshuar dhe shumë gjëra në film për motivin e vetëm se a i shiste. por qofte dhe jo vetëm Berti, po dhe Pavlina dhe ishte njëri që më bëndë apelin e gjithëve, që këtë të Po, të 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 E kemi futur në fund A, filmit, sa mirë. Okay. por për të qenë një personaj të këtë okay. filmit tretë. Më vjenë mirë. Sepse gjithmonë uh, neve lëmë... Do vazhdoj filmi? Po. A, sa mirë, më pëllqenë shumë. Kam vendosur që uh, t'i futem kësaj rrugës... Uh, Njerës dhe fatët dhe... Njerës dhe fatët tre. Do të jetë film, jo serial? Film. Okay. Film... Uh, Pse se... nuk besove të një serial? Uh, nuk është qështja se nuk besova, po televizionin shqiptar, ata personat cilët uh, e u thishtin televizionin shqiptar, drejtori, topi është imi, penaltin dhe dhe gjuaj unë. Ishin të tilë që nuk kuptonin nga kjo punë. Shte kotë që të mesh me, do të thëmë. Kur i bje murit, murit nuk të këthena si përgjigje. Mendojnë që mund tjetë edhe një version për të quar në Netflix? Këti të tila aspirata un, ndërime, uh, apo nuk je ndërimtar si puna ime? Unë them të drejten <laughs> ndërimtar jam shumë, okay. dhe aspirata kam shumë. Dhe them të drejten, ky është një film i cili mund çojë pa problem një 10 sërish në Netflix. Ë, por është një supermarje si shumë e madhe mira. Jo për sa i përket anës artistike, po për sa i përket anës monetare. Cili është filmi shqiptar që ti pëlqen më shumë? Që për ty është i pari dhe pastaj vijnë të tjerët. Konsertin të vitin të 6. Fantastik. Malet me Blerin buluar. Fantastik. <laughs> pra dhe në e kaluar. Mm -hmm. General Gramafoni. Në shpinë tonë. Mm -hmm. Kam edhe ca tjerë, po nuk po i them. Ok. Kaj, mjafton. Të pak të në mua kjo që thësa po them, më mi për të dalë në një konkluzion, që në filmat më të mirë, kur kërkojmë një listë, shkojmë në periudën socialiste, në periudën e diktaturës. Dhe pas 90-ës, Unë i kam parë disa filmat mirë dhe më kam pëlqyar. Por prapë me nuk themi, nuk i referojemi, nuk kemi në këto 30 vjetë filma që benderhemi të listoj. Unë i kam disa që më kam pëlqyar, por prapë edhe unë do shkoja të filmat e asaj kohë. Sa do të të pëlqenë, unë kam luajtur vetë në filma të ndryshëm, kam bërë personaje që njerëzit thonë që mirë, gërgja shumë mirë personaje, por, por si do që i tjetë, filmat lënë shumë për të dëshiruar. Lënë shumë për të dëshiruar sepse ka një logik të caktuar të produksionit në Shqipëri, e cila ka ardhë nga një ligj i quditëshëm për mendimin tim. Me gjitha të, është kërë, është Ke emocion për filmin sot? Shumë, pa fund. Mira, nuk di të të them beni, sepse është si një, sigur ke, si si një fmi i imi, sepse kemi punuar në një mënyrë që nuk di të të them. Me përkushtim, me emocion, me vullnet, mm, kemi dhe në gjithë shka, shka nga, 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 nga aji dhjami i onë që kishim, edhe ka ardhur një jetë kjo fëmi. Do të ashtëtis një filmin për te Shqipërisë, në vënde ku ka komunitete shqiptarë, mm, kam parasysh Zvitsërën, Gjermanin, Italinë, Amerikanë... Kemi një dëshirë shumë të madhe, por uh, në duen dhe partnerë. Në duen dhe partnerë për uh, cilët uh, duhet të uh, organizohet e gjithë kjo, sepse uh, me ndohu vetë, uh, për shumë, mm, që një staff i caktuar 10 vetësht të shkojnë uh, një 5 ditë, për shumë, mm -hmm. për të mos tënë 10 ditë, sepse duhet se zbënë në New York. Imaginohet vetë se, se që ndodhë. Jo, e di dhe shpresoj që ndodhi ti gjeni partnerët, shqiptarët janë me bindur që do vinin ti u shikoni. do doja shumë që sepse mbi të gjitha një është një moshe e caktuar e cila e ka parë filmin dhe janë andej. Është ajo mosha që ka ikur nga Shqipëria, e mosha nga 30 deri në 55, 60 vjeçë që është moshë e cila ka një kujtim për këtë filmi. Ka kujtes. jo vetëm kujtesëm, po ajo është moshaj që i shkonë më shumë titullit të filmit Njërës dhe Fate. Ata janë Njërës dhe Fate në gjdo moment i në të jetës të tyre. Në gjdo moment, në gjdo orë të ditës të tyre. E vërtetë, është shumë e vërtetë. Bendere mi urojë sukses Njërës dhe Fate 2. Mira të falenderojë, i ftoj të gjithë shqiptarët që të vind të shojnë, ata që nuk e kam parë pjesën e... Me ka shumë njërës të cilët edhe pse të vegjil, nga 15 e si, për e kanë parë filmin në rridhënjet që janë bërë në YouTube apo në televizionin shqiptarë, apo në televizionë televizionin në ndryshme. Dhe shpresoj që të vinë për atë nostalgji, të vinë për atë që kemi bërë dhe të vinë për, për mundin e këtyre aktorëve profesionistë të, të cilët mundohen pa fundë.